së pagave në sektorin publik. Se konsideroni ju këtë shumë prej 105 euro? Në fakt, pati një pritje shumë gjatë për çështjen e definimit të koeficientit. Të pak të nëzyrtarisht u tha se ka pasur tendenca që të manipulohet me koeficientin, me pozitat respektivisht, që njerëzit të përfitojnë më shumë pages. Me gjitha të kjo nuk është njëra duhur dhe soli kokëqarje jo pak të kategoritë të ndryshme. Ndërkohë, themë qeveria kushtimisht në këtë pik ishte në disavantaj, nga që opozita ngriti për i qëmërin, tha që nuk bën koeficient në 120 euro, apo duhet të shikohet edhe me tutje, e po bëhet fjallë për të njëjtit akter, për shambull, Lidhja Demokratike e Kosovës, për 3 vite i ka ngritur pagat vetëm për 16 euro. Dhe kjo ka qenë në ekuivalencë me zhvillimin ekonomik, pra ka pasur stagnim të zhvillimit ekonomik. Tash ne po kalujem në për periudh të inflacionit, të krizës, patëm edhe këtë periudhën në post-pandemi. Kjo rritje me ardhë në këtë rrethon, mendoj se është një rritje solide që sa do pak do të zbus atë krizën që mund të ndjej një qytetar, respektivisht një shërbyes publik, dhe mendoj se është një nisë me mbarë, u premtu se ka me pas ndoshta gradualisht edhe një rritje tjetër prej janarit, varsisht se si do të zhvillohet. Mirpo, a mendoni që kjo shumë është e mjaftueshme? A u varri gjitha kjo nga buxheti apo e pa si të arsyeshme këtë shumë, pra këtë koeficient? Nëse shohim totalin e buxhetit dhe ajo që është ndapur shpenzime, paga dhe më ditje, u pa se ishin 70 apo 75 milion euro më tepër se sa viti para rendës. Ajo që bëri qeveria me aqë sa kuptova është që këtë shumë e shpëndau të kë punëtorët e sektorëve të ndryshëm dhe bëri një kombinim me disa pozita që kanë qenë të mbivlerësuar në të kaluarën. Për shembull, ka pasë shefa agjensionësh që në base paga ju ka rritur në 50.000 euro paga vjetore, e disa kategori zbritën, për të stabilizuar disa të tjera, kështu për të mëri ndoshta rreth 100 milion eurove që u shtuan si pages të reflektu koeficientin. Por, sa kanë arsyet a shtetarët janë të knaqën, kjo është individuale, për shumë në bindjen tim, në gjykimin tim, pat një ngritje gogja solide, gogja të mirë në sektorin arsimit dhe të shëndetsisë. Ne patëm situatën me grevat në arsim, kishim edhe lojme të shumëta për trajtimin apo për intervenimin shpejt të qeverisë në sektorin e shëndetësisë saj përket mjekve. Ndoshta edhe kjo edhe shkaku se kanë qenë prioritete erdhë më tepër në shprehje, ndërkohë në sektorin e drejtësisë pat paralajmërime se do të dërgohet ky ligj në kushtetuese, nga që pat kryesisht zbritje. Por ajo që ka unë, sektori i drejtësisë edhe ashtu është manifestuar me një besueshmëri të ulët.